Bashkëpunimi i roleve tona të shumëfishta ka dëshmuar se nuk duhet të lejojmë paragjykime në efektivitetin e detyrave tona. Të dashura, mirë se erdhët. E kishin shumë të vështirë të mendonin që një femër po fillon një biznes dhe plus ajo femër po i drejton këta meshkuj. Mos pe teproj të thonë, a je mirë, a je rahat, apo do në dhe këto, mos po ju mungon diçka. Është e pamundur kur mu tjetërsu kur shkon punë. Madeleine Albright, që ka qenë një prej idhujve të nanës teme, edhe që mu më theke këqyre, si që shtu duhesh mu bo. Ishin konkret presidentet e krejt shteteve femra, thot gjithmonë kish pas paqe, kur s'kish pas luftë. Veç në i shtet me në i shtet s'kishin fol me zveti si ja u kanë inat njëna tjetrës. Gratë cilat nuk i ndihmojnë grave e kanë një vend veçantë në ferr. Wow. Për femrat kjo aftësi vjen krejt natyrshëm. Intuita apo, siç kam dëshirë ta quaj shqisa jon e gjashtë, na ka ndihmuar shumë se si të shpërndajmë ndjenjat gjatë komunikimit.